Me të ndetën, fitore e sotën ishte shumë e mërkurushme, sepse ne dhe shmo kemi kriju një shputje dhe në renditje. Normalisht, si që kam thonë më përpara, kampionati është i gjatë, lutimi me kam tokë, por kjo ishte noshta qërshia mi tërë të fundit sezonit parë për Nation Shkodër, që jam i lumtur dhe nuk kam qatë thamu atë e për, vetëm thjesht nëzoj momentin dhe përgatim dhe për sfidën e rrallës. Absolutisht ne shkojmë për fitore. Që në fillim, ne kemi luan disa objektiva minimal, por absolutisht si Vllaznia gjithë çdo kampionat hynë për atë titullin kampion, kështu që Oreksi vjen duke ngrënë, kanë thënë, kështu që shohim dhe shitecim përpara. Kemi përgatit tash në janar, do kemi merkato për 2-3 pozicione të rëndësishme, të cilat do hynë fuqishëm. Të shohim për bëmë atje. Po, janë diskutime të hapura, bale është Joni, Shkodran, edhe shpresojmë që të bëhet edhe Joni, por gjithmonë duhet të pallet kontratat aktuale që ka lidhje.